Mes vemi. Ti je Riki Aman mos na bëj presion me se na preve fare. Aman. Arrit edhe me kërcënu, shumë e A do ta shoh për sa jam hit? Ti je Riki A do ta shoh për sa jam hit? As do bëj. Je ti që t'ja këtu dhe më the, Mateo? Pse ti nkrat? Mateo? Je ti që po vdes. Po vdes me marrë me mua. Po maron. Ulu Belgjika. Na tregon ti neve. Ulu. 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 Amerika, Antarktika, edhe ku je Belgjika. Aman me se je duke lanë name. Në shpatulla tua, jo në shpatulla tjera. Ti mbështetu te Mateo, po tregon ti shpatullat e tua. Shpatullat e tua. Jo jashtë, Oj tifoze. Po ku e kemi një nuse Oj tifoze. Ku do rish moj, jo, te E di ku ndryshimi midis me dhe dje, si bëjnë presion femrave. Po pse Nuk e tregoj të fortin femrave. Imagjino sa e turpshme jeti, nuk ke një argument, nuk ke një argument, je femër, edhe këtu mu pim kafe, shohim kush a më i forti, kush a më i mirë. Po pse më të tregoj forcën me ty o më, a ke luajt mendsh ti? Po s'ka njëri për presion. Sport, jo, jo. Tregon të mu kush a më i forti. Je më i famshmi. Hajde me tifozët e Rimenjës. Je më i famshmi në Elbasan the. Thirri Unë në Elbasan jo vetëm një që është i famshëm, e s'ja them dot emrin. Kështu që me që do me mjoft, Respekte vlla. Tek se sa Ja, ti me mjoft mua.